po udhëtoni me makinë në Shkodër, drejtuesi dhe fëmijët zhduken, dyshohet se i ka marr rjedha e lumit. Një makinë dyshohet se ka marr ujë në zonën e Bogës, pranë projit të thatë. Shtetasi që drejtonte mjetin po udhëtonte me makinë së bashku me fëmijët e tij. Alarmin e kanë dhënë të afërmit e drejtuesit. Në lidhje me këtë ngjarje janë vënë në dieni edhe forcat e policisë.